një grup të rinj shqiptar të moshës nga 14 deri në 18 vjeç, u vlerësuan me çmimin e dytë në Olimpiadën e Robotikës në Meksik. Ata u pritën në një takim nga kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, i cili u shprehu mbështetjen që bashkia do t'u japë të rinjve, që duan të çojnë përpara idetë e tyre në fushën e teknologjisë. Kështu që me zi pres që ne së bashku të punojmë si partner në piramidën e Tiranës, edhe në gjithë hapësirat fantastike që ne duam të krijojmë për mira djem dhe vajza, ku të kenë mundësi të marrin kurse, ku të kenë mundësi që të kenë një mentor që mund t'i aftësoj për gjitha këto dije teknologjike, e mbi gjitha për të pasur edhe vizitor special, siç kishim Pepperin, që gjithmonë më shumë jo vetëm të vizitoj Tiranën, por ne të kemi mundësi të prodhojmë prototipet Pepperit në Tiranë, edhe të sigurohemi që qyteti ynë është një qytet avangard në Ballkan kur vjen puna tek teknologjia e informacionit. Në garën olimpike 2018 që u zhvillua në Meksik, skuadra shqiptare u rendit mes fituesve për dokumentimin inxhinierik.